Po fillojmë sot me ekspozitën e poezive të kaligrafuara. Siç po e shihnim brapa nesh, janë 10 poezi të kaligrafuara nga skulptori Besim Plana. Poezit janë të poetëve vendor dhe ndërkombëtar, domethënë siç e shihni ka poet shqiptar, serb, turq, domethënë anglez, italian, gjerman, frëngë e tjerë. Domethënë në këtë mënyrë ne promovojmë edhe gjuhën edhe poezinë.